Financimet e dyshimta të partive politike në fushat e zgjedhore kanë vënë në lëvizje Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili do të përdor teknologjinë për të forcuar kontrollin. Në këtë kuadër, KQZ në bashkëpunim me Bashkimin Evropian prezantuan të mërkurën platformën online ku partitë politike dhe kandidatët do të raportojnë të ardhurat e tyre dhe shpenzimet financiare. Megjithatë, kryekomisioneri Celibashi deklaroi në fjalën e tij se kjo platformë nuk i jep zgjidhje problemit të financimeve, por ndihmon në një mbikëqyrje më efikase. Platforma elektronike e raportimit financiar synon që të mbështesë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të digitalizuar gjithë procesin e raportimit dhe të monitorimit financiar të partive politike, si për raportet e tyre financiare vjetore, ashtu dhe për fushatat zgjedhore. Besoj se e kuptueshme për të gjithë që kjo platformë nuk është mekanizmi që zgjidh çdo dhe njëherë për gjithmonë problematikat që lidhen me financimin e partive politike dhe të fushatave zgjedhore. Por, është e sigurt që kjo platformë krijon një mundësi shumë të mirë për një administrim të plot dhe të sakt të të dhënave të raportuara mbi të ardhurat dhe shpenzimet e partive politike si ndër vite, ashtu dhe përsa i përket fushatave zgjedhore. Nga ana e saj, ambasadore e Bashkimit Evropian në Tiranë, Kristin Hochmann, deklaroi se në thelb të platformës qëndron transparenca, si mënyra më e mirë sipas saj për të luftuar korrupsionin në zgjedhje. Shqipëria është vendi i parë që ka një platformë të kësaj natyre. Udhëheq rajoni në këtë drejtim. Platforma fuqizon qytetarët pasi kanë mundësi të shohin dhe kuptojnë financat e partive apo kandidatit duke krijuar një opinion më të qartë mbi atë të cilët do t'u besojnë votën. Parlamenti pas këtyre zgjedhjeve të votojë dhe të ndryshojë dhe kodin zgjedhor duke adresuar dhe problemin e financimit të partive. Marrja e dokumenteve përmes platformës do të bëjë që çdo e dhënë të analizohet dhe të sinjalizohet çdo abuzim, ndërsa akses nuk do të ketë vetëm Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por edhe ekspertë jashtëm.